Përmbledhja e protokolleve të përdorimit të barnave erdhi këtë hënë e prezantuar në një libër. Libri nuk ishte një autor, por disa: Markens Shllakun, Maranaj Markun, Julian Krajen dhe Erion Metushin. Informacioni shëndetësor duhet t'jetë aksesueshëm për të gjithë dhe në këtë libër mundsohet diçka e tillë, thotë një nga autorët. Sistemi shëndetësor në Shqipëri nuk kishte një botim i cili të përmbledhte të gjithë përdorimin, diagnozën, barin dhe përshkrimin. Çdo mjek familjet e marrë me njerë zakonisht shumë mirë që deri dje duhet të shpeton të një tufë me letra që rallë herë gjendeshin ose ma sakt shpesh herë nuk gjendeshin për të përshkru një medikament. Dhe përshkrimi i mjekut vijohet në bazën e një përshkrimi të një mjekut parares. Sfida ishte jashtë zakonisht shumë e madhe, cilësia e shërbimit sigurisht nuk ishte në kushtet e dëshiruar nga çdo mjek, dhe sfida e mjekut me vetveten për të qenë gjithmonë i sakt në trajtimin e pacientit, po ashtu ishte e madhe. Kjo torturë e përditshme, do ta quaja unë, binte në faktin që mjekët të kishin ndoshta edhe konflikte me pacientin, që konflikte të transmetoheshin edhe tek infermieri, që mos marrveshjet të transmetoheshin edhe tek farmacisti, dhe kështu krijoi një vorbull e cila fundoste të gjithë në stresin tonë përditshëm. Nevoja jonë është që informacioni shëndetësor të jetë i aksesueshëm për gjithë. Dhe në këtë aspekt, ne mendojmë se çdo infermier dhe çdo farmacist, nga sot e në vazhdim, do të ketë një libër në të cilin do të fokusohet dhe do të sheshojë çdo mosmarrveshje dhe do të rrisë cilësinë e shërbimit ndaj qytetarëve. Prezantimi këtij libri u organizua në ambientet e rektoratit të Universitetit të Shkodrës.